3 dhjetori përkujtohet çdo vit si dita ndërkombëtare e personave me aftësi të veçanta. Kjo ditë është një mundësi më shumë për të rritur me te ndërgjegjësimin në shoqërisë civile për aftësinë e kufizuar, për të hequr të gjitha llojet e pengesave dhe për të realizuar plotësisht dhe në mënyrë të barabartë pjesëmarrjen e personave me aftësi të veçanta në shoqëri. Pikërisht në këtë ditë, ekipi unë qëndroj me Adnan Morinen, i cili ka arritur t'i thejë të gjitha barierat që i ka ofruar jeta, duke na dhënë kështu një mesazh të qartë se me punë dhe vullnet mund të arrijmë çdo synim që i vëmë vetës përpara. Fillimisht ai na tregoi se ka lindur në një familje të gjerë, krahas të cilëve veçoi për krahje në madhe nga banorët e fshatit dhe mësueseve të parë. Kam lindë këtë fshat, fshatin Astrozop, komuna Malishevës. Kam lindë një bashkësi familjare ko gjatë madhe, ku shfrytëzoj rastin të i falenderoj gjithë banorët e fshatit, që jenë zakonisht asë njëherë nuk kanë hezitu me në përkrah. Personalisht unë si person me nevoje dhe qanta, kam pas përkrahje dhe mështetin jenë zakonisht madhe për tyne. Dhe meritat i marrin një pjesë meritat ko gjatë madhe marrin arsimtarët atë hershit bashkë me banorët e fshatit, sepse arsimtarët jenë ka ata që më kanë nëzit që une me më shkullu, me rikë këtu po jam, edhe banorët e fshatit në kanë përkra. Aja kuptohet, se thash drejt të arsimtarët dhe të banorët se pa përkrajën e familjes edhe pa nëzitje në shtyrje në familjes sun ku mujtë me më shku të e shkolla. Mirë po, dhe të tonë jam falendru së gjithë. Ndërsa si fëmi, kujton se ishte shumë kërkues, duke dashur që gjithmonë synimet i arri vetë. Ja, se më ka vëlla asë pak i urtë, jam ka një thmi shumë kërkus, dhe të thëtë asë njëherë nuk jam pajtu me ato që ka këmë pasë, që të më këmë kërku me shumë, edhe me të mirë. Asë njëherë që më pajtu me ato që ka këmë pasë, për që të herë këmë lypë me të mirë, edhe që të herë më ka një thmi shumë problematikë, se për pak ka problematikë, së në arritë të shtetë të senet e mira që ti i adhuren ose i dërë. Se me pritë me ti dhonë, është problema e, se të na është problem me pritë vishë me dhonë. A kështu që unë e më ka një tilë asi thmije që nuk kam pritë me më dhonë, po gjithë më kam pritë me marë. Jo me më dhonë, po me marë. Adnani jeton me gruan me të cilën ndajnë bashkë 12 vite martesë, ku si pas ti, lidhja e tyre ende është shumë e shëndosh. Jetë veç me gruën, jemi 4 vlazën tonë, jemi tonë dhe një motër. Tonë jemi si cilë jemi shpijat veta, qëtu po jemi jetë veç me gruën, që një 2 vjetë e ku më rogë që shpi, jemi veç me dhe gruën e jetojnë, edhe jemi përkoshtun maksimum, se për pa koj përkoshtun për familje dhe për një me jetu, s'pese që kësha mujt me arrit me bogë në qëtë përcan, ose si kësha bo heq, se ku një njëri s'menon me kryu familje dhe me bashkjet, me jetu, me dikon, shpje, e merë një banes me qëra, nuk imi vese me marru shpije, me regullua bërë, me to ato, me to ato, një po, i përkoshtu në maksimum. Njëftimin me gruën, jena për mes mësitit, se në halje jena ko me atë kuhën e të njërshet. E jo rallë herë ndohë të jemi preje paragjykimeve, qëfar do qofshin ato, por për Adnanin ndonë se paragjykimet janë të pakta, në kujtesën e ti a imban të qartë vetëm njerën. Paragjykime ka, nuk mush me thonë jo s'ka, po jo në atë masë sa që me vequna një. Zakonisht në këtu ku jetojnë edhe në teritorin e Malishevës, para gjykim ka pas njerëzit nga thmija, se kështë për të rritën absolut asë gjerë shpreje. Ja, absolut. Unë për vetë s'ka pas kur nësë një venë në evë situatë që me thonë me metë cikletë. Njerë e kom pas një problem, isha të prej spital një plakua më vetë, e kom të doktorë me këqyë pëse si e rritë. Dhe zdi shë shka me thonë, kur betë, thash, i dhe qova e lashë së përgjitë, se zdi shë shka me thonë. E gjatë udhëtimit për në punë,
Ai na tregoj se është vozetës i makines që nga viti 2004, duke ndarë me ne edhe vështirësit që i pati për të marë patent shoferin. Adnana po na tregon që sa ku vozetne? Pe 2004-s. 2003-të në kom pas raste më taku me ne autoshkollë vishin me angër buk në restorantin si qëta shpares. A ka një restorant farmaci ekspres që shërbim e shpe, e kështu anë veç shërbim, me marrë veç ka dush. Edhe vinë një burë e gruët, dytë instruktorët autoshkollës, autoshkollën e vetë, unë i shërbesh aty dhe ishin jashtëzakonisht knoqen me shërbimin. Edhe po më thojnë, a da me marrë lije, no? Për thënë thash, jo s'moj se s'moj mi grokerët. Edhe ajo farë gruja për thëtë, burët tha që, pëse s'ma tha këmi krokerët, jo, ma tha që është s'man, po e që ti në tha. Po shtë ka tha tha ti që s'man, bilim kësësi për të më përtit. Po shtë që jam shku ma lishev, tha shë së ne kom rrinë për të hola, së rrinë më gra. Edhe që të në tavullin e ka thirë një njëre në telefon, a së t'i kënë e ka thirë, ka tha mu shumë i marru një partë pedalat kjerët, qështë, tha po, hajde nesër e ki gati. Edhe kërë nesër të shkuj ka marë, mas nesërit kom fillu me bo urtë në autoshkollë, në autoshkollë në ura në Prishtina. Edhe prej atërshit, të pare nërë kom ramë për në vinë, në test, në dytën e kom dhe 100%, vëzitën e më dhe me të pare. Nga aktivitetet, aje preferon ecjen, deri sa thot se me përkushtim të madhë, ndihmon gruas edhe në punët të shtëpis. Zakonisht, ka njerë kur kemi ku, jo kur kemi ku, po përmundohemi që tash së fundit që me kushtu pak ma shumë rëndësi aktivitetit sportiv me ejës pak se kena bo pak shumë kila. Edhe po shpesohem që pak me ullë peshën se ka që shumë kena bo. Zakonisht, po. Po, ja, na jemi tip evropiana se cili mundohemi ndimu shë që shu e s'kem të tonë asë i punë. Ja, është akone vish kafën, s'madal heq, kafën, kom qef e bishëm, shumë, po me qitë s'madal. Se qira të cena, i mundohemi me ndimu sa të kej mundësi, sa të na prem të kohë, ja, është akone shë mundohemi po bashkë, jo, s'ka asë një punë që jenë vish të asojnë ose vish të mija. Kemi si të përbashtë. Pak minuta para orës 8, Adnani mbërri në vendin e ti të punës, hapsirat e se cilës tash e 15 vite, duket se janë bërë shtëpia e ti e dytë. Një se arë në zyre, unë Adnani mbërri në punoj së tërë në Lëtë për Prishtina, ku për me se kronit ju vishpresoj të shrej që të falendere gjithë stafin në Lëbë Prishtines, ku jashtë zakonisht ka një ngrohësi dhe ka lojë jashtë zakonisht mirë me ta, përfshirë këta këto që punoj bashkë në ambientin këtu, në objektin e në Lëbës, po jo vetëm këta që stafin e në Lëbës përfshirë këtu edhe prej drejtori generalit, të gjithë menajmentin, krejtë, rënë, stafin e në Lëbës, pa dalim asë një, i falenderoj për krahjen dhe ndihmën ndaj meje. Për momentalisht që ka një janore e tek nejna punoj në back office, dhe thëtë jo në front office, jo balë për balë me klienta, po jemi në vijën në dy të frontët, ku i kontrolloj të gjitha, i kontrolloj transakcionet e kryra gjatë ditës të stafit, të disa pika të regionit, Prizrenit, jo vetëm tonës, i kontrolloj transakcionet më rranë. Njëherë jemi edhe tash jemi në fazën e përditësimit tona ku edhe unë si stafi në LBS jam i angazhuar në përditësimin e tona që klientave i kërkohet për klientat, që të punë rutinë e për çdo ditë. Me stafin jemi të lidhë të jashtëzakonisht shumë, kalojmë jashtëzakonisht shumë, kemi mirë kuptim të ndërsjellë të njëri tjetrit, kemi respekt mas pari respekt dhe një vetit, ta një dhe një kupte. Kalojnë shumë mirë, të tuën ditë punojnë, më shumë rri me kolegën e më zveti këtë në këtu, se sa me antarët familjes tonë.
prej mëngjesit dhe mbrëmjes të jemi vazhdimisht bashkë dhe unë mendimi jem është dhe jo veç mendimi jem, po dhe realiteti është që na si staf jemi jashtë dhe një stafi ma merituar që kom po në erë në për vene tjera ku po. Drejtori i bankës tregoi se Adnani nuk dallon asgjë nga punëtorët e tjerë, duke u shprehur kështu shumë mirë njohës për kontributin dhe përkushtimin e madh që ka dhënë këto 15 vite sa ai punon aty. Me Adnan Morinën njemi që nga viti 2005. Me 2004 ne kemi fillu punën në Casablanca atëherë. Ndërsa për viti 2005 është pranuar për në punë si arkatar fillimisht. Që nga fillimi, dhe më thëmë, gati 16 vite jemi bashkë me to. Adnani nuk dallon me asgjë prej punëtorëve tjerë që kam pas edhe kam hende punëtorë, me punën, angazhimin, përkushtimin edhe rezultatet të cilat i ka dhënë deri më tash. Përkundrazi, banka disa herë e ka çmuar si punëtor i cili ka realizuar targetat në krahasim me punëtor tjerë edhe degëve tjera në nivelin e jashtëzakonisht të kënaqshëm. Do më thonë, na si bankë jemi të kënaqshëm që kemi pas mundësi një kolegu me aftësitë kufizuara t'i afrojmë mundësinë që vetë ta tregoj veten edhe në mënyrën më të mirë të mundshme Adnani ka treguar në LB Banka sot. Unë jam mirënjohës për angazhimin që ka dhënë në të gjitha sferat e jetës. Aty ku aduft me punue një punë në LB Banka, Adnani ka qenë i pari që ka dhënë kontributin e vetë. Edhe si pas kolegëve, Adnani është një nga punëtorët më të zotë që ka kjo bankë dhe i cili nuk ka hezituar as njëherë të ndalë ndim, sidomos kur ata ishim fillestar. Adnani Morinën jo që nga viti 2012, kur jam punësuar në bankën në LB, si person e kam njoftë edhe maherët, shkak se punën në banka, sektorin bankar që nga viti 2007, mirë po si kolegët punës që nga viti 2012. Dhe aty kam fillu vërtet ta kuptoj çfarë personi është. Në aspektin shoqëror personi më i shoqërueshëm, personi më i harreshëm, i cili kthen në atmosferë disponimi çdo moment të punës tina, që nga hyrja në bankë deri kur e lëshën punën. Kurse nga aspekti profesional është me të vërtet një punëtor i cili zëfron profesionin edhe punon tamam sipas procedurave dhe asaj që kërkon banka. Që është knatësi me pas shok dëllimisht, pas ta edhe kolegë atë në mëri. Fatin të jem pjesën praktike, apo pjesën mësimit që zhvillojmë para se me fillu punën personalisht, kam pas fatin të jem trajnia të nane, të më dhënë rrëth një muaj në sërë nuk gaboj, që ka qenë ajo periuda kur unë kam qenë ofër ti dhe e kom punën, fillestare e kom su prej atë nane. Edhe njëri pas një kompleks, njëri cili nuk ka mbajt asgjë për vete, një për gjitha që i ka pas i ka ndodhe me kolegë, nuk i ka friksu as pak, si me thonë, konkurencës, edhe se na nuk jemi konkurent me njëni tjetërin, mirë po nuk i ka friksu as pak asone që mi shpëndot gjitha ato që i ka dhonë gjithë, i ka ndihmu pas i kursim, ka dhonë mundësin edhe shantin në të kuj që ka pas për mi dhonë për parësi, për mi dhonë nësi për me mësu punë edhe me marë të shkatë e vetë. Në fund si adhuruës i madhi kafeve, Adnani në shëqëroj edhe të kafja ku e i kalon zakonisht kuhën e pushimit bashk me kolegë. Në shpim kafe është të qeme këta kolegë, që të kemi jemi personalisht, jemi adhuruës i kafës i flakët, e kuhën e lirë të olëm së të qeme këta kafe të në shqipët të në lehë. Kjo ishte një pjesë e ditës së Adnan Morinës, e cila na dha neve mundësinë të njohim një njeri shumë punëtor dhe kërkues nga jeta.